بسم الله الرحمن الرحيم. Të nderuar xhamatlin, të gjithë e dini se emrat e Allahut dhe virtytet e tij janë më të bukura dhe më të larta. Prej emrave të tij të bukur janë edhe Ar-Rahman dhe Ar-Rahim. Ar-Rahman do të thot i gjithëmëshirshmi. Mëshira e tij përmbledh dhe mbulon çdo krijesë, pa përjashtim. Ar-Rahim do të thot mëshirbërës. Mëshira apo mëshiruesi që mëshira e tij i mbulon besimtarët e vërtet, dhe kjo mëshirë i kaplon vetëm ata në dynja dhe në ahiret. Biseda që më shumë t'i jep shpresë dhe optimizëm, biseda që më shumë t'i mbjell në shpirtat e besimtarëve mendim të mirë për Allahun, është biseda rreth mëshirës Allahut, rreth rahmetit Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 ditë para se të vdiste tha: mos të vdes askush nga ju vetëm se duke menduar mirë për Allahun, vetëm se duke shpresuar në mëshirën dhe rahmetin e tij. A e dini pse, o vllazni? Sepse mëshira e Allahut është shumë e madhe. Pra asnjëri mos t'ia dorëzojnë shpirtin Allahut vetëm se duke menduar se Allahu Azza wa Jall do ta mëshirojë dhe do ta shpërblejë atë për punët e mira. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith të saktë thot: Allahu subhanahu wa ta'ala e ka nda mëshirën e tij në 100 pjesë. Një prej atyne 100 pjesëve e ka zbritur në dynja dhe me të mëshirohen gjinët, njerëzit dhe kafshët. Me këtë mëshirë ata mëshirohen mes vete, madje edhe egërsirat mes vete mëshirohen me to, edhe egërsirat i mëshirojnë të vegjlit e tyre me atë pjesë të mëshirës. Allahu i ka mbajtur për vete 99 pjesë të mëshirës për të i mëshiruar robërit e tij ditën e Kiametit. Allahu na mëshiroft me mëshirën e tij në dynja dhe në ahiret. Allahu subhanahu wa ta'ala e do mëshirën, e do faljen, u ambulon robërve të tij të metat dhe mangësit, u pranon gjithashtu pendimin. Mëshira e Allahut e mbulon hidhrimin e tij. Mëshira e Allahut është më e madhe se sa hidhrimi i tij. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot: Allahu i gjithëmëshirshëm e ka shkruajtur një shkrim para se t'i krijoj krijesat, ku aty thot: me të vërtet mëshira ime e ka kaluar hidhrimin tim. Ai shkrim gjendet tek ai mbi arsh. Allahu është më i mëshirshëm për robërit e tij se sa edhe nëna për fëmijën e saj. E kemi thonë disa herë, mirë po ja vlen të përmendet, kur njëherë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam pas një betejë e sheh një grua që ecte me frikë, ecte me ankth duke kërku diçka. Ishte para syve të pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe para syve të sahabëve. Dhe pas disa çasteve e gjeti fëmijën e saj që i kishte humbur. E kap me gëzim të madh, e shtërngon gjoksin e saj dhe e ledhaton me mëshirë
dhe me dashni. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ju kthy sahabëve dhe ju tha: a mendoni se kjo nan mund ta hodh fëmijën e saj në zjarr? Sahabët thanë: jo, ja Rasulullah. Ne e pam se për disa qaste që i humbi, deshu qmend. Ajo kush mundet me hodh fëmijën e saj në zjarr? Pejgamberi alayhi salatu wassalam tha: Allahu azza wa jall është më i mëshirshëm për robërit e tij se sa kjo nan për fëmijën e saj. Pra, mëshira e Allahut është më e madhe se çdo krijesë që mund të ketë mëshirë ndaj krijesave tjera. Në Sahihun e Muslimit shënohet nga Ebu Musa al-Ash'ari apo Musa alayhis salam i thot Allahut azza wa jall: cili është shpërblimi më i vogël i banorëve të xhenetit? Pra, pejgamberi alayhis salatu wassalam po na tregon se Musa alayhis salam e ka pyet Allahun azza wa jall cili është shpërblimi më i vogël i njerëzve që do të hyjnë në xhenet. Allahu azza wa jall thot: pasi që të hyjnë në xhenet të gjithë xhenetlijt, vjen edhe i fundit. Dhe Allahu azza wa jall i thot: hyjnë në xhenet, njeriu që po hyj i fundit në xhenet. Ai i thot: o Allah, un jam i fundit, dhe me siguri se janë zanë vendet, secili e ka marrë vendin e tij. Allahu subhanahu wa taala i thot: a kishte dasht apo a kishte me të mjaftua me pas pasurinë e një mbreti më të madh në dynja? Ai i thot: po Allah, pasuria e një mbretit është e madhe, edhe një mbreti të madh. Pra, nëse hysh në xhenet dhe e ke pasurinë e një mbreti të madh, a të mjafton ty? Ai thot: po ja Allah, edhe jam i kënaqur me aq. Allah subhanahu wa taala i thot: me ta shtu edhe 5 herë ma shumë. Çka thua, a je i kënaqur? Ai thot: po Allah, jam i kënaqur. Allahu i thot: e ke edhe 10 herë ma shumë. Dhe në të ke çka dëshiron shpirti dhe syni. Ai vazhdon duke thënë: i kënaqur jam o Allah, i kënaqur jam. Pra, njeriu i fundit që do të hyjë në xhenet do të ketë vend dhe do të ketë pasuri sa 10 mbretër që kanë pas mbretërinë më të madhe në tokë. Një prej burrave, prej dietarëve të selefëve, pa të thënë: si kur të më pyesin kë kishe marrë për gjykatës ditën e kiametit, Allahun apo prindrit e tu? Ai thot: do ta kisha zgjedhur Allahun, sepse ai është më i mëshirshëm për mua se sa prindrit e mi. Pra, të gjithë në dynja me matjet e dynja që i bëjmë, është se prindi është më i mëshirshëm se çdo kush tjetër për njeriu. Dhe kur njeriu mendon se prindi i tij është gjykues apo gjykatës për ndonjë gjë, ai shpreson shumë se do të shpëtoj. Mirë po, kur vjet në krahasim me Allahun azza wa jall, aq bindje të fortë ka, saqë thot: e kisha pranuar Allahun azza wa jall për gjykues para prindërve të mi. Mirë po, të nderuar xhamatlin, janë disa rende, janë disa vepra për ta fitu apo për ta meritu mëshirën e Allahut. Se mos mendojmë se masi qenë ka kështu, ne gjithë do të shkojmë xhenet.
askush, asnjë njeri s'do të metet jashtë xhenetit. Asnjë njeri nuk do të shkon në xhehenem. Jo. Sepse në ajetet ku Allahu Azza wa Jall flet për mëshirën e tij, flet edhe për ndëshkimin e tij. Pra për robrit që e kërkojnë mëshirën Allahut dhe i bëjnë disa vepra, Allahu Azza wa Jall i mëshiron. Ndërsa të tjerët që nuk i bindën Allahut Azza wa Jall, të cilët nuk ju nënshtruan Allahut Azza wa Jall, të cilët nuk i dhanë kur farë rëndësie Allahu dhe festi. I bën të gjitha mëkatet dhe asnjë nuk bën punë të mira. Allahu Azza wa Jall do t'i ndëshkojë këta. Sepse në ajetet ku përmend Allahu Azza wa Jall mëshirën e tij, e përmend edhe ndëshkimin e tij. Pra mos mashtrohen njerëzit dhe thonë mëshira e Allahut është e madhe, edhe as nuk falet, as nuk agjeron, as nuk jep zeqat, as nuk shkon hax, as një punë të hajrit nuk e bën, e pi rakin, nuk është i kujdesshëm në respektin ndaj prindërve, i bën gjitha haramet dhe thot e pres mëshirën e Allahut. Jo. Patjetër se duhet i bëjmë disa vepra që Allahu Azza wa Jall të na mëshiroj. Pra, po i përmendi disa prej veprave, të cilat me to ja bëjmë me di Allahut Azza wa Jall se dojmë me shku në xhenet o Allah. Jemi të interesuar edhe ne me shku në xhenet. Ne në xhenet nuk mund të shkojmë me veprat tona. Ne në xhenet shkojmë vetëm me mëshirën tënde. O Allah, po ta kërkojmë mëshirën tënde duke i bërë këto vepra të mira. Pra, do t'i përmendi disa vepra. E para, kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, ai do të mëshirohet. Pra duhet të i bindemi Allahut, duhet të i bindemi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është një prej veprave apo prej gjërave që na bën të shkojmë në xhenet. Çka do të thotë me ju bind? Me ju dëgjua, me dëgju dhe me pranu dhe me vepru me ato çka por kërkon Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Pra me fal namazin, me agjeru Ramazanin, me dhënë zeqatin, me shku në hax, me i respektu prindrit, me urdhnu të mirë, me ndalu nga e keqja, me usjell mirë, me të moshumin, me pas mëshirë, me matriun, e kështu me radhë pra të gjithë i dini adhurimet dhe obligimet që i kemi ndaj Allahu subhanahu wa taala. E dyta është të jemi të devotshëm. Devotshmëria e tërheq mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Allahu thot në Kur'an: "Wattaqullaha la'allakum turhamun." Dhe keni frikë Allahun, bëhuni të devotshëm ndaj tij, që Allahu Azza wa Jall të ju mëshiron juve. E devotshmëri, çka do të thot? Ulemat kur e kanë definu, një prej definicioneve më të shkurta dhe më të thjeshta për me i kuptu është që të vesh pengesë, pend, barierë mes teje dhe gjunaheve, harameve. Në maksimum të mundosh të ruash nga gjunahet dhe mëkatet. Pra, mos t'i bësh shirk Allahut, mos t'i bësh kufër, mos t'jesh jo respektues ndaj prindërve, mos ta përdorësh alkoolin, drogën, mos ta përdorësh gënjeshtrën, mashtrimet, dhe kështu me radhë pra gjitha ndalesat. E treta është kërkim falja. Të i kërkosh falja Allah subhanahu wa ta'ala dhe t'ja kërkosh mëshirën e Allahut. Të bësh istighfar. Allahu Azza wa Jall thot: "Laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun." Kërkoni falje nga Allahu që ai t'ju mëshiron. Kërkoni falje Allahut që të mëshiroheni. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë krijesa më e mirë, më e pastër.
pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka pas mëkatet e falura, edhe të kalumet, edhe eventualisht nëse bën mëkate. Allahu Azza wa Jall ja kishte falë të gjitha mëkatet, edhe pse nuk ka bë mëkate. Edhe sikur të kishte bë mëkate, ai i ka pas të falur. Megjithatë, shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam me një mexhlis, me një ndaj, ja kanë numëruar pejgamberit alayhi salatu wasalam në një mexhlis se ka thonë më shumë se 100 herë astaghfirullah wa atubu ilej. Të kërkoj falje o Allah dhe të këtij pendohem. Pra i ka pas gjitha të falura, me gjithatë kërkonte falje vazhdimisht tek Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është mësim për neve se jemi robër të dobët. Në një mexhlis ku pejgamberi alayhi salatu wasalam thoshte më shumë se 100 herë astaghfirullah, ne ndoshta në një mexhlis i bëjmë më shumë se 100 mëkate apo 1000 mëkate, Allahu na falte, na ruaj. Ndonjëherë shohemi në biseda dhe nuk kujdesemi për ato që e themi, nuk kujdesemi, ndoshta mund ta përgojojmë dikant, të folim keq për dikant, ndoshta me fjalët tona mund të nxisim urrejtje mes dy personave, ndoshta nuk jemi të kujdesshëm, gënjejmë, e shtojmë diçka, pra në mexhliset tona duhet të jenë fjala astaghfirullah më shumë se sa e pejgamberit alayhi salatu wassalam, sepse ne jemi më të nevojshëm se sa ai për të na falë gjunahat dhe mëkatet. E katërta, duhet të jemi të mëshirshëm ndaj të tjerëve që Allahu Azza wa Jall të na mëshiroj. Duhet të tregohemi të mëshirshëm dhe me rahmet ndaj ma të dobtëve që Allahu Azza wa Jall të na mëshiroj. Në shumë hadithe pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka këshilluar dhe na ka nxit që të kemi mëshirë ndaj të tjerëve, të jemi të butë ndaj të tjerëve. Ndër ato hadithe është Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Të mëshirshmit i mëshironi gjithë mëshirshmi, Allahu subhanahu wa taala. Për ata të cilët tregon të mëshirshëm ndaj të tjerëve, Allahu Azza wa Jall është edhe më i mëshirshëm për ta. Irhamu men fil ardi yarhamkum men fis sama. Mëshironi ata që janë në tokë, do t'ju mëshiroj ai i cili është mbi qiej. Në një hadith tjetër thot men la yarham la yurham. Ai i cili nuk i mëshiron të tjerët nuk mëshirohet. Pra nuk mëshirohet nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, si të gjithë e dini, ka qenë shumë i mëshirshëm dhe na ka mësuar me shembujt e tij të jemi sikur ai. Njëherë, përderisa ishte në familjen e tij me nipat e tij, duke lujt me to, duke loz me ta, kohë pas kohe i kapte, i afronte, i ledhatonte, i donte, i puthte, dhe në një rast ishte një prej Arabëve, prej njerëzve që jetojnë në shkreti, prej bedewinëve, i cili quhej Al-Aqra ibn Habis. Çuditet si po i afron pejgamberi alayhi salatu wasalam fëmijët afër tij, duke i dash, duke i përgdhel, duke i puth, thot ja Rasulullah, unë i kam 10 djem, edhe kur asnjëri nuk e kam puth. Edhe këtë e konsideronin prej burrnis. Ndodh edhe tek ne është një mentalitet kështu. Do të thonë fëmijët i kanë vendin e vet, nuk rrin me burra, as nuk i merr prindi afër, as nuk i afron, as nuk tregon asnjë lloj mëshire,
Dhe këtë e konsiderojnë si burrni, si trimri, si diçka serioze. Jo, nuk mund është me kanë ma burr se pejgamberi a.s. Nuk mund është me kanë ma trim se sa pejgamberi a.s. Ai i mirëte nipat e tij edhe namaz kur ishte. Kur binte në sejdë, i hypshin në shpinë dhe nuk u ngritte prej sejdës derisa ata u largonin prej shpinës tij, për mos m'ia u prish lojen atyne. Kështu ka qenë pejgamberi a.s. Të gjithë e dini se sa ka qenë i dhanët pejgamberi a.s. mas namazit. Hynë të namaz edhe askush nuk mund të apërcilte ata, atë shumë e zgjatte. Kënaqësinë më të madhe pejgamberi a.s. e ka pas në namaz. Mirë po, kur ishte duke u fal me xhamat, ai ishte i pari. Dhe gjatë leximit Kur'anit, e ndëgjonte ndonjë fëmijë duke qarë, e shpejtonte namazin. I shkurtoj ke surat. Bike me njerë rukua në sejdë, se thoshte, ndoshta nëna e ati fëmijut është me neve. E ai fëmiju po qanë, ai ka nevojë për diçka. Kështu që pejgamberi a.s. edhe pse shumë i dhanët pas namazit, e shpejtonte ata, edhe pse ka pas aty ndoshta me qindra burra, e shpejtonte për një fëmijë, që mos ta lej ata të çaj. Pra, el-Aqra ibn Habis, kur i thot pejgamberit a.s. unë i kam 10 djem edhe asnjëri nuk e kam puth, pejgamberi a.s. aty i thot, men la yarham, la yurham. Nëse kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Dikuj tjetër i thot, me të njëjtën ngjarje, i thot, çfarë të bëj unë nëse Allahu ta ka nxjerrë mëshirën nga zemra jote? Pra është një ndëshkim mos me pas mëshirë ndaj të tjerëve, sepse ndoshta edhe Allahu nuk ka me pas mëshirë ndaj teje. Falja e gabimeve të tjerëve e tërheq mëshirën e Allahut. Pejgamberi a.s. kur hyrin në Mekke, u afali të gjithëve të këqijat që ja kanë bë. Të gjithë e dini historinë se pejgamberi a.s. u detyru të alshonte vendlindjen e tij, vatanin e tij, nga presioni i madh që ja bënin mushrikët kur ka qenë në Mekke. Përveç torturave që ja bën ndaj tij dhe ndaj shokëve të tij, ja vran disa nga shokët e tij, bën planin që ta vritnin edhe ata. U detyru të largohet nga Mekja. Shkojnë Medine, edhe atje nuk e linin rahat, dhe u bën shumë beteja. Shumë nga më të afërmi dhe më të dashurit e tij u vran në luftë me ata mushrikë që e larguan nga Mekja. Kur mas një kohë erdhi i fortë, erdhë me një numër të madh të ushtarëve, ata u dorëzuan. Dhe pejgamberi a.s. kur hyn në Mekë, atë shumë modest, ka qenë sa që thojnë koka e tij e prek qafën e devës. Dhe gjithë kishin frikë se çfarë do të ndodhë. Disa thoshin, sot do të jetë ditë kasaphane, sot do të derdhet gjaku. Pejgamberi a.s. tha, sot është ditë e mëshirës. Dhe kur hyni mrenda, në Mekë, tha, çfarë mendoni, çfarë do të bëj me juve? Than, vllau ynë i mirë, djali vllau ton të mirë. Tha, shkoni të gjithë jeni të lirë. Prej asnjërit nuk kërkoi hakmarrje.
Gjithashtu, ka ndodhur edhe diçka në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam, kur u akuzua Aisha radiallahu anha për jo ndershmëri. Folën munafikët, gjithë e dini historinë, po edhe disa prej muslimanëve ranë në këtë kurth. Edhe ata ju bashkangjiten radhës së munafikëve pa dashur. Ndonjëherë kur flasin njerëzit, njeriu me pa dëshirë, me pa dashje, mund të bëjnë pjesë, ndoshta me një fjalë, edhe me ata që nuk kanë të drejtë. E njëri prej atyne quhet Mistah ibn Uthatha, një sahabi, edhe ishte i afërm i Ebu Bekrit radiallahu anhu, ishte djali i tezës, edhe ai kishte fol keq. Kur zbritën ajetet dhe treguan pastërtinë, dëshmuan pastërtinë e Aishës radiallahu ta'ala anha, Ebu Bekri radiallahu anhu, që ishte edhe, kjo është me rëndësi dhe nuk e thash, ai u kujdeste për këtë djalë tezës, se Ebu Bekri radiallahu anhu ishte i pasur, ai ishte i varfër, ishte i vetëm. Ebu Bekri radiallahu anhu i jepte ushqime dhe u kujdeste për ta. Kur zbritën ajetet, Ebu Bekri radiallahu anhu dhe si çdo njeri tha, pasi ka fol keq ai për vajzën teme, pjandali sadakën, pjandali ndihmat. Unë e ushqej, ai flet keq kundër familjes time. Dhe janë dalë ndihmat. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala e qërton me një farë mënyre dhe kërkon prej atij të vazhdoj. Po e lexojmë ajetin. Allahu pra thot: "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-si'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum." Njerëzit e ndershëm dhe të pasur ndër ju, të mos betohen se nuk do t'ju ndihmojnë të afërmve, të varfërve dhe të mërguarve në rrugën e Allahut. Le të i falin ata, le të i mëshirojnë ata. Vallë, Allahu po thot, a nuk doni që edhe Allahu t'ju fal juve? Allahu është falës, Allahu është mëshirues. Pra me gjithatë, Allahu azza wa jall ju thot, ju burrat e mirë, ju që i ndihmoni të tjerëve, nevojtarve, nëse e bëjnë të tjerë një gabim, mos e ndalni hajrin ndaj atyne, vazhdoni, falini, mëshironi të tjerët. A nuk doni që edhe Allahu juve me ju falë dhe me ju mëshiru? Me një farë mënyre, ne a nuk bëjmë gabime që Allahu azza wa jall prap na falë? Bëjmë shumë gabime dhe kemi nevojë për mëshirën e Allahut. Kështu që edhe ne t'ua falim të tjerëve kur gabojnë. Po e tregoj edhe një ngjarje, edhe me këtë po e përfundojmë inshallah, për me kuptua se dietarët, njerëzit e mëdhenj, të cilët e kanë kuptuar thelbin e Islamit, e kanë kuptuar Kur'anin dhe hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam, dhe si janë mundu që atë ta përkthejnë në jetë përditshme. Sepse bukur me ndëgjua këto ngjarje. Interesant me lexu se ka shumë raste se si njerëzit i kanë falë të tjerët, kanë qenë të mëshirshëm, apo Allahu azza wa jall çfarë po kërkon. Mirë po me përkthy ata në jetë përditshme, ajo kërkohet në fakt prej nesh.
Ne duhet këto mësime të i përkthejmë në jetë përditshme, në praktikën e përditshme. Ibn Taymija, rahimahullah, Sheikhul Islam, një prej ulemave më të mëdhenj, e shkruan një libër që e titullon El Istighatha. Ky libër në vërtet është libër që ja demantonte mendimet e një hoxhës tjetër. Pa i hoxh kishte mendime dhe devijime në bindje. I madhëronte varrezat, njerëzit e vdekur. E lejonte që të kërkojmë ndihmë nga të vdekurit. Që një gjë e tillë është ndaluar në Islam, dhe Ibn Taymija e shkruan një shkrim, një libër, dhe ja demanton mendimet e tij me argumente nga Kurani dhe fjalët e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Dhe një ditë ishte duke hec i vetëm Ibn Taymija rahimahullah, kur rastësisht takohet me atë njeri i cili ishte me xhamatin e vet. Ai quhet Ebul Hasan el-Bekri. Ebul Hasan el-Bekri. Kur e shef, thot, unë kam thonë diçka, ti ke shkruaj diçka kundër meje. Dhe xhamati i hudhën dhe e rrahin Ibn Taymija. E rrahin shumë. Dhe largohen gjithë. Ibn Taymija i gjakosun, i lodhën. Vinë xhamati i tij dhe njerëzit që mbajnë rendin, policia apo ushtar. Dhe i thonë, këtë ta ka bërë filani, dhe do të shkojmë t'i burgosim. Filani me shokët e vet, me xhamatin e vet, do të hakmiremi për ty dhe do t'i burgosim. Ibn Taymija në atë gjendje, subhanallah, kjo është ma e vështirë. Siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, as-sabru 'inda sadmatil ula. Sabri vërtet është momentet e para, momentet më të vështira, në fillim. Se pastaj ftohet njëri. Thot, jo, mos u hakmerni. Nëse doni me u hakmar për mu, unë ja kam falë. Nëse doni me u hakmar për ju, atëherë nuk po ndëgjoni mu. Edhe fetva tjera mos hajdi me kërku prej meje. Nëse hakmirani për Allahun, linja një ndorë Allahut. Allahu hakmiret për të. Allahu e dënon dhe hakmiret kur a i do. Mirë po me gjithë ata nuk e ndëgjojnë, dhe vërsulen gjithë me shku me gjithë ata. Kalojnë orë dhe ditë ndoshta dhe nuk mund të gjinin. Shkoj zani edhe të sultani. Po jep urdhër edhe sultani me gjetë ata. Dhe ai shkreti, Ebul Hasan el-Bekri, çka me bo? Shumë shpejt do të kapet edhe do të dënohet. Nuk gjen njeri më të besueshëm, më të afërt, më të sinqert, më të mëshirshëm se sa Ibn Taymija. Edhe shkon te Ibn Taymija. Strehohet në shtëpinë e Ibn Taymijes. Edhe Ibn Taymija e merr, e strehon shtëpinë e tij dhe shkon te sultani vet dhe kërkon që sultani t'ia falë atij. Është diçka shumë e vështirë me bën këtë, mirë po janë shembuj që nëse s'mundem me ja bë kështu, barem t'ja afrojmë. Disa prej armiqve dëbindjeve të Ibn Taymijes kanë thonë këtë moral, këtë sjellje, këtë mëshirë mund ta kenë shumë pak njerëz edhe pejgamberët e Allahut. Pra ky shembull, ka dhe shembuj tjerë të Ibn Taymijes rahimahullah. Është me një rast një prej armiqve më të ashpër
që nuk kalon vend, nuk kalon me gjlis, vetëm se e ka Shah Ibn Taymiyyah, rahimahullah, vdes dhe Ibn Taymiyyah shkon të familja tyne, thot, familja e tij, fëmijët e tij janë, unë do të kujdesem me pasurin time para ta. Domethënë, sikur vllau që e bën për vllaun, ai e boni për armikun më të ashpër ti. Vdiqaj, fëmijët i metën jetima, gruaja e ve, tha unë do të kujdesem për ta. Allahun azza wa jall e lusht na mëshiroj. Allahun subhanahu wa taala e lusht na mbuloj me mëshirën e tij, na I fal mëkatet. Allahun e lusht që të bëjmë vepra të mira që të japim shenja Allahu subhanahu wa taala se ne po duam dhe po kërkojmë mëshirën e tij. Allah ju shpërbleft edhe ju vëllezër. Allah ju nderoft për vëmendjen. Walhamdulillahi rabbil alamin.